Gjykata e Fierit pranoi këtë të hënë kërkesën e eurodeputetit Fredi Beleri për lirimin nga burgu. Beleri, i cili qëndroi në burg për 16 muaj, kishte bërë kërkesën për lirim nga qelia në muajin korrik pasi kishte kryer 2/3 të dënimit. Pas vendimit të gjykatës, Fredi Beleri është transferuar në burg për përmbylljen e procedurave dhe pritet të lirohet rreth orës 16 paktën, kështu bëhet me dije. Bëhet me dije se 10 banorë të Himarit do të presin jashtë burgut Belerin ku do të festojnë lirimin e tij.